Mirdita miq, uroj të jeni mirë. Trump shpërthen lojën, sulm nga ajri, kurthi fatal ndaj Iranit dhe largimi misterios i Shtetet Bashkuara të Amerikës nga tryeza e Pakistanit. 12 prill e diel viti 2026. Në orën 3:15 të mëngjesit të datës 12 prill 2026 në Islamabad, ndërsa bota flinte në iluzionin e paqes, dritat e krahut perëndimor të rezidencës qeveritare në Pakistan nuk u fikën kurrë. 21 orë bisedime të pandërprerë, një maraton diplomatike që në pamje të parë dukej si një përpjekje për stabilitet, por në realitet, në fakt ishte një duel nervash mes tre fuqive që nuk i besojnë më asnjëra tjetrës. J.D. Vance, me një dosje që mbante vulën e kuqe të shtëpisë së bardhë, u largua nga dera e pasme, pa thënë asnjë fjalë, pa asnjë deklaratë, pa asnjë sinjal, pa asnjë shtrëngim duarsh dhe më e rëndësishmja, pa asnjë marrëveshje. Pa atë buzëqeshjen e sforcuar që jemi të mësuar të shohim në CNN, por ky nuk ishte një largim diplomatik, ishte qartësisht një sinjal, një kod i ftohtë politik që tregon se diçka është prishur në themelin e lojës globale. Nuk ishte thjesht një dështim diplomatik, ishte një déjà vu historik, një rikthim i ftohtë. Në momentet kur bota ka ndryshuar drejtim brenda një nate të vetme. Historia na kthen pas menjëherë në tetorin e vitit 1973, kur kriza e naftës tregoi për herë të parë se energjia mund të jetë më e fortë se armët në kontrollin e ekuilibrave gjeopolitik global. Atëherë, bota u zgjua me çmime katërfish më të larta. Sot loja është e njëjtë, por mjeti është shumë më i rrezikshëm. Është ngushtica e Hormuzit. Lajmi i keq është se nuk arritëm marrëveshje, tha J.D. Vance përpara se të hipte në avionin presidencial. Duket në fakt tingëllon si deklaratë modeste, por realiteti është krejt tjetër. Washingtoni nuk kërkoi thjesht një marrëveshje, ai kërkoi riformatimin e plotë të balancës së fuqisë në lindjen e mesme. Po, dhe Teherani nuk refuzoi thjesht një propozim, ai refuzoi një rend të ri të imponuar. Sepse Trump e di diçka që e kanë kuptuar të gjithë strategët e mëdhenj të historisë. Është e qartë për të si drita e diellit. Nuk merr sot atë që meriton, por merr atë që imponon në tryezë, thoshte dikur Henry Kissinger. Dhe në terren ekuilibrat duket qartë se sapo kanë ndryshuar. Cila është loja e dyfisht dhe kurthi i Islamabadit? Le të ndalemi pak tek ajo që ndodhte në prapaskem ndërsa J.D. Vance po konsumonte kafe në ditë të 10. Pse Islamabadi? Pse një kryeqytet si ai dhe nuk është Gjeneva apo Oslo? Sepse Pakistani sot miq nuk është më një vëzhgues neutral, ai është kthyer në një nyje strategjike ku përplasen interesat e SBA-s, Kinës dhe të Iranit. Ndërkohë që negociatat vazhdonin brenda mureve të mbyllura, jashtyre po ndodhte një tjetër realitet, lëvizje ushtarake, takime të heshtura dhe sinjale të koduara që nuk dalin kurrë në media. Pastaj ndodhi ajo që ju e pat dhe ndryshoi gjithçka. Një delegacion iranian i nivelit lartë ushtarak u par duke hyrë në një objekt qeveritar vetëm disa minuta pas rrëzimit dhe fundit të negociatave me amerikanët. Çfarë ishte duke ndodhur në thelb? Kjo nuk ishte sigurisht një rasti. Ishte një skenografi gjeopolitike, një lojë shahu me 3 lojtarë, ku SBA mendonte se po luante kundër një kundërshtari, por në realitet kishte një strukturë të koordinuar më komplekse. Irani akuzon SBA-n për kërkesa ekstreme. Amerika akuzon Iranin për mungesë garancish, por e vërteta është më e thjeshtë dhe shumë më e rrezikshme. Ky nuk ishte negocim për marrëveshje, ishte një test force. Një test për të parë kush e përballon më gjatë presionin psikologjik, ekonomik dhe atë ushtarak. Menduat se diplomacia ka të bëjë me paqen? Jeni naiv.
Diplomacia moderne është thjesht një luftë pa plumba, por me të njëjtat objektiva, dhe ndërkohë që delegacioni amerikan përgatitej për kthim, në sfond po nënshkruheshin marrëveshje të reja energjetike midis aktorëve rajonal që nuk prisnin më lejen e Washingtonit. Shkurt, Amerika nuk u largua, por u zëvendësua. Dhe këtu do të shkojmë pak tek misteri i mediumit, arma që po ndryshon ekuilibrat e frikës. Në faqet e fundit të raporteve sekrete që qarkullojnë midis agjensive të inteligjencës perëndimore, por edhe në Pentagon, po shfaqet një emër që nuk e keni dëgjuar dhe që nuk ishte në asnjë manual të mëparshëm strategjik: mediumi. Një koncept që nuk është thjesht shkencor, është strategjik. Sipas analizave të brendshme që po qarkullojnë në Pentagon, mediumi nuk përfaqëson një avancim teknologjik, por një ndryshim në mënyrën se si projektohet fuqia raketore në shekullin e 21. Dhe nëse këto analiza janë të sakta dhe këto raporte janë të vërteta, atëherë sistemi i mbrojtjes ajrore nuk është më i mjaftueshëm për të vendosur se kush është më i fortë në teren. Patriot, Iron Dome, sistemet europiane e kështu me radhë. Të gjitha sistemet do të hyjnë në një epokë ku nuk garantojnë më siguri absolute. Tashmë kalojmë në një moment tjetër shumë të rëndësishëm. Në një mbrëmje të errët, 2 ditë përpara dështimit të negociatave në Pakistan, një avion kargo pa identifikim është ulur në bazën e Mahrabadit, pa radar publik, pa sinjal diplomatik dhe pa transparencë ajrore. Burimet të inteligjencës perëndimore dhe jo vetëm sugjerojnë se ngarkesa përfshinte komponent teknologjik të ardhur përmes kanaleve indirekte që lidhen me rrjetet të furnizimit ruso-aziatik. Dhe këtu lind një pyetje kryesore: apo ndërtohet një kapacitet i ri strategjik që ndryshon balancën e ngushticës Hormuzit? Nëse po, atëherë Washingtoni nuk po negocion më për politika, po negocion për kontroll të ardhmes së luftës. Irani nuk përgjigjet. Dhe ndonjëherë heshtja është deklarata më e fortë në histori. Ndërkohë që ndodhin gjitha këto, një shpërthim ka ndodhur mes Turqisë dhe Izraelit dhe një panik i madh ka shpërthyer edhe në Budapest. Ndërsa gjiri persik po zihen, një tjetër front është hapur nëmes dhe Turqia dhe Izraeli. Një përplasje që nuk është më një përplasje diplomatike, është sistemike. Ankaraja ka hapur procedura ligjore kundër zyrtarëve izraelit, një lëvizje që rikthen kujtesën historike të incidentit Mavi Marmara, por këtë herë në një shkallë shumë më të gjerë. Kjo nuk ka të bëjë më me incidente detare. Ka të bëjë me ndikim, me energji, me dominim rajonal. Izraeli përgjigjet me një gjuhë që nuk është parë prej dekadash në marrëdhëniet diplomatike rajonale, dhe këtu ndodh paradoksi i madh. 2 aleat historik të perëndimit po përplasen midis tyre, ndërsa aktorët e tjerë rajonal përfitojnë nga vakumi. Dhe unë ju shpjegova vetëm 2 ditë më parë, kush do mund t'i rikthehet videos, ku ju tregoj se cili është njëri nga sekretet e tërheqjes së Donald Trumpit nga NATO-ja, dhe si mund jetë duke u përgatitur plani për të përplasur me Turqinë. Atëherë kur të nis përplasja mes Turqisë dhe Izraelit, dhe kur atëherë Pentagoni dhe Washingtoni duhet vendosin se në cilën anë do të mbajnë. Largimi nga NATO-ja është largim dhe shkulje e prangave ligjore dhe morale të Washingtonit që lidhen me nenin 5 të NATO-s, kur hyn një aleat aq më pak, aq më tepër, fuqia e dytë ushtarake e NATO-s, Turqia, në luftë me një vend tjetër, anën e kujt do të mbajnë. Çfarë po ndodh në Hungari dhe pse Hungaria është kyçe? Sepse sot në Budapest nuk votohet thjesht për qeveri, po votohet për një bosht politik që lidh SBA-n me Europën
SBA konservatore me Europën dhe lindjen e mesme strategjike. Viktor Orbani nuk është thjesht një politikan hungares. Ai është ndërruar në një nyje strategjike në këtë pikë të globit. Nëse bie Viktor Orbani një zinxhir i tërë implikimesh politike do të ndërpriten, do të ndalen. Një zinxhir i madh interesash do të ndalen. Do të filloj një lojë e re për këtë pjesë jashtëzakonisht jetike të Europës. Kjo është arsyeja pse Donald Trump dhe Netanyahu e shohin votimin e Hungarisë si më shumë se politikë europiane, e shohin si një balancë globale. Ndaj Benjamin Netanyahu dhe Donald Trump i kanë hedhur të gjitha bateritë tek aleati i tyre në Budapest, i cili është duke u sfiduar hapur sot. Atje tek kutia e votimit. Të shkojmë të shohim pak skenarin e ditës 101. Në Pentagon, miq të dashur, ekziston një koncept që quhet numri i zi. Janë 100 ditë. Skenarët e simulimit tregojnë për një mbyllje të ngushticës Hormuzit për 100 ditë. Nuk është një krizë rajonale. Është krizë sistemike globale, siç ju thash në fillim. Rezervat strategjike shterojnë, tregjet hyjnë në panik dhe zinxhirët global të furnizimit shpërbëhen si domino. Pyetja që askush nuk guxon ta bëj në këtë moment është çfarë ndodh në ditën 101? Dita 101 është thjesht vazhdimi i krizës. Është fundi i një epoke të madhe. Është momenti kur rregullat e pas luftës së dytë botërore nuk do të funksionojnë më ashtu siç kanë funksionuar deri tani. Dollari amerikan, që është arma më e fortë e Amerikës, nuk është më një qendër graviteti e fuqisë financiare të botës. Tregjet nuk janë më të parashikueshme dhe aleancat strategjike dhe jo të tilla nuk janë më të qëndrueshme. Në këtë skenar lind një rend i ri ekonomik dhe politik me bosh tjetër fuqie. Trump, sipas analizave strategjike, po përgatit një opsion ushtarak ajror. Por pyetja nuk është nëse mund të godasësh. Pyetja është nëse mund të kontrollosh pasojat e asaj goditje. Sepse historia, miq të dashur, nuk mbahet mend për goditjen. Mbahet mend për zinxhirin e reagimeve që ajo goditje shkakton. Dhe ndërsa aeroplan mbajtëset amerikane lëvizin nëpër ujërat e ngrohta të gjirit persik, bota afrohet në një pikë ku asnjë palë nuk e kontrollon më plotësisht lojën. Asnjë rapal nuk e kontrollon më plotësisht lojën. Dhe këtu do t'ju tregoj edhe një hartë shumë të rëndësishme, të cilën unë ju kam shpjeguar me fjalë kohë më parë, cila është skema dhe cili është plani për ndarjen dhe shpërbërjen e Iranit. Cili është plani për coptimin e Iranit në disa kantone, në Blushistan, në Ahwaz, në Pers, në Republikën e Kaspikut, në Kurd, në të gjithë këto pjesët e mozaikut etnik të Iranit që e përbëjnë atë. Është ndarja e Iranit, është coptimi i Iranit si parakusht për hapin e radhës, për rrugtimin e radhës, për lindjen e mesme të re. Një plan më i madh se të gjithë. Ashtu siç e shihni në hartë. Ky është plani i ndarjes së Iranit. Dhe kjo është arsyeja pse në Teheran janë duke marrë vendim për një përballje me jetë a vdekje. Për një përballje pa kthim pas, sepse në Iran nuk po luhet çështja e një regjimi. Nuk po luhet pushteti i ajetullahëve. Nuk po luhet kush do ta zëvendësojë ajetullahun 1 dhe ajetullahun 2. Në Iran rreziku është ekzistencial. Është për herë të parë në tryezë shpërbërja e perandorisë perse.
5.000 vjetë histori politike, 5.000 vjetë civilizim politik, kanë kaluar llojet e ndryshme të luftrave, të përballjeve, të perandorive, sot është përballë planit të ekzistencës ose jo, sipas hartës që e shihni dhe të cilën unë ja kam shpjeguar 4-5 ditë më parë tek plani dhe përse kurdët u armatosën nga Izraeli dhe Amerikanët, kurdët në veri të Iranit, të cilët do të përdoreshin për të shkuar me këmbësori në drejtim të Teheranit, por kurdët i morën armët dhe nuk hynë në lojë, sepse ishte edhe Turqia ajo e cila do të hynte urgjentisht në lojë, në qoftë se do të merreshin kurdët me këtë histori, pasi Turqia ja deklaroi hapur presidentit Trump në një telefonat ndërmjet Erdogan dhe Trump, ku ai i tha në qoftë se trupat kurde të veriut të Iranit do të hynë me këmbësori dhe do të shkojnë në drejtim të Teheranit, Turqia do të hynë në luftë në krah të Iranit. Dhe kjo e shndërron Turqinë automatikisht në një target absolut. Pas Iranit me njëherë, radha është e Turqisë. A do të shkojmë deri atje apo jo? Kjo mbetet për tu parë. Pa ajo që po ndodh në Islamabad nuk është gjë tjetër, përveç se fillimi një loje të madhe jashtëzakonisht të komplikuar, të cilën ne do ta ndjekim minutë pas minute dhe hap pas hapi. Dhe bashkë me të do të ndjekim edhe lojën e rrezikshme të Ballkanit. Këtu ku situatat vlojnë në heshtje larg syve të popullit, i cili është në argëtim e sipër ose është në gjumë. Ka njerëz të cilët thonë, Kreshnik, pse na sjell lajme të këqija? Kemi nevojë pozitivitet. Pozitivitetin, miq të dashur, shkohet në spa, shkohet në palestër, shkohet në pishina, shkohet në masazh tajlandez apo në masazh kinez. Kreshniku këtu nuk ka hapur spa, as dhoma relaksi. Kur të bëjmë relaks, do bëjmë relaks. Ne kemi qëllim të mbajmë syt hapur dhe veshët hapur, të asaj pjese të përgjegjshme të antarësisë kombit, e cila është e interesuar të kuptojë rrethanat, sepse Kreshniku nuk po ju jep lajme, po ju jep metodë, po ju jep sistem të mendimit dhe ju bëj gati që të shmangni gabimet tuaja në jetë, gabimet e mëdha, vendimmarrjet jetike të jetës tuaj, të familjeve tuaja, nëse nuk jeni më të interesuar për kombin dhe për Shqipërinë. Do të jem dhe do ta bëj për ajkën e kombit, për ajkën e vendit dhe për njerëzit të cilët duan të kuptojnë. Kush ka nevojë për pozitivitet apo për lajme relaksuese apo për lajme showbizi, ka kanale të tjera që merren me këto punë. Kush e kapi, kush e puthi, ku ja futi, ku e preku, si e tradhtoi, si hypi me zyshën në ashensor, si e pa zyshën nga komët, si e pa zyshën nga cicat, e kështu me radhë. Ka kanale të tjera, ka gjitha mediat e Tiranës i keni të pushtuara me këto lloj formatesh. Këtu janë njerëzit të cilët duan të bëjnë analizë të thellë. Do të rishihemi sonte në 21:30 në mbrëmje për të parë zhvillimet e orëve të ardhshme, të cilat do të jenë tronditse. Bashkohuni me mua në 21:30 live për t'i parë gjërat më imët, më në detaje, bashkarisht, si gjithmonë në kanalin Kreshnik Osmani në YouTube. Duke ju falenderuar për kohën tuaj të çmuar, për fjalët, për krahjen dhe mbështetjen, jeni të lutur t'i bëni share, like, subscribe kanalit, ndihmojeni algoritmin dhe çojani këto video pjesës tjetër të Shqiptarë. Deri në 21:30. Mirë takofsh.